Zëvendës ministre e Brendshme Romina Kuko ka dhënë detaje mbi procesin e regjistrimit në Akademinë e Sigurisë së Studentëve Excellent. Në një deklaratë për mediat, Kuko tha se kandidatët mund të aplikojnë për drejtorive vendore të policisë, ku aplikanti ka vendbanimin e përhershëm. Zëvendës ministra tha se pas përfundimit të konkurrimit, renditja e aplikantëve fitues sipas rezultateve të arritura do të bëhet në nivel qarku, ku ata kanë aplikuar në bazë të kuotave të shpallura për konkurrim. Për disa ditësh kanë nisur aplikimet e të rinjve që njihen si studentët excellent për të pranuar në Akademinë e Sigurisë. Policia e shtetit ka përcaktuar kuotat e pranimit bazë të nevojave të drejtorive në përqarqe. Numri total i kuotave për këtë vit është 100. Këta 100 të rinj do të pranohen në radhët e Akademisë së Sigurisë, janë pjesë e grupit që ne i kemi quajtur grupi ekselencës. Në fjalën e saj, zëvendës ministra theksoi se studentët duhet të jenë të degëve jurisprudencë, ekonomi ose IT. Mesatarën duhet ta kenë 8 e lartë në të dy ciklet e studimit, si dhe të kenë njohuri të gjuhës angleze. Mëtej deklaroi se Ministria e Brendshme po udhëheq një proces reformash në kuadër të forcimit dhe rritjes së kapaciteteve profesionale të radhëve të policisë. Ashtu si ministri i Brendshëm Taulant Balla, edhe zëvendës ministra u shpesë vitin e ardhshëm, synohet një rritje ndjeshme në pagë për trupën e policisë së shtetit, duke shtuar se prej kohësh kemi nisur një program që trajton me shtesa në pagë, punonjësit e policisë që shërbejnë larg vendbanimit të tyre.